Që këne për të kam e? Bazalil? Po. A është që ky imoni që i tho? Që kjo imoni pak pa nena e kena villën e Radojčićit. A kena me vizitu ato Po, po? more që tash. Po, a? Po, more kena me vizitu që tash. Sa është i rëndësishëm për Republikën e Kosovës imoni? Po jo gjithë Kosova e din që pa këta 70% e burimet tujt janë për qëti veni. Po. Po, fatkeqësia është që nuk, një herë për herë nuk mujti me bo amanetin, me qu në ven PDK-ja me Hashimin dhe LDK-ja me Lubomirin e Isën, nuk mujtën me qu në ven amanetin në Qa pe s'pëlqen për guj. Hajde folmi pak për imonin. Mos lej ata mos luajm. Jo, po, unë s'muj se janë djemë të mirë që kanë bërë shumë, do më thonë politikanë të mirë që kanë bërë shumë për Kosovën. Po, a? Po, s'ka me këta që kanë bërë për Kosovën, s'ka. Po edhe Edhe kenë vallaj. Edhe Hashimi, po, edhe Hashim Jo, Thaçi. kenë të na shliru. Ja, veç edhe Hashim Thaçi pa cil me anije këtu, atë kujtohet Po, diku. vallaj, sa ka mujtë sa dhe me anije të Radojčićit të thekit. Ku po di që është anija e Radojčićit? E ke po aty me ato shkronjat e Qirilicë. Po edhe Hashim Thaçi ka Në shliru pikat 1 dhe 31 në kufirin e Jarinjës. Ja, i ka shliru krejt. Edhe unë, mas e kum njek unë dej në nish, tani aju ka nërë i ka pa shliru. A po shkojmë te villa? Po shkojmë vallaj. Hajde bash. tash. Hes, priti për pora. Hajde të vallaj. Edhe, po. Hajde. Tash të edhe për Radojčićin halo. Qa ki më vetë? A e kanë këta të vetëvendosjes dosta ju? Drejt kallzo. Kur? Kanë? Radojčićin. Po, që është e kanë dështë, se mos mi pos dështë, ata nuk e këshin njek molet. E mi që në Rusi. A është e vërtet se Fatmir Sheulli kur ka qenë në emision të unë ka thonë që i vetmi politikan që s'është taku asnjëherë është Albin Kurti. Sa është e Nuk e vërtet? di unë se ati si besoj e edhe rren, po e vërteta është që deri sot asnjë argument nuk ka Ë? që Albin Kurti ka pas miqësi as jarani me ta. Po, a? Jo, pikërisht. Po shkojmë te villa. Te villa Radojčićit. A po luajm bilar se unë Po, që di kish edhe bilardo aty. Du me hi mrena me lu bilard. Nuk shkoj pa lu bilard kur. Pse veç mi kallzu që është e junë, ja? Veç me kallzu që, jo që e jonja, po me kallzu që Radojčićit edhe Vučićit që këtu ka shtet. Këtu ka ligje. A vini fare ere po vje, po vje era shtet, a? Po që që më dërgja. Edhe pse vjesht, a më era po vjen, a? Pa i Ti pi thu se ja shtet, jo të zhon. dërgja, për për E, a është e vërtet që çto janë konë me flamura? Nëse s'ka bëj edhe çto janë konë domethënë me flamura sërve. Po tani i ka pa. Apo janë konë gjëra sta? A jam Po, a jam gabim a konë çashtu? Jo, more çashtu, jo, çashtu çfarë po thu, po ti i di më mirë se unë. Pse po më vet? Pa ndë po të viti se ti je më i vjetër. Nuk ka këtu për vjetër. Edhe të besoj fort. Se i jena në, i ke përjetu këtë kohë. Nuk o që se ke përjetu, duhet më vet. Po kur e ke përjetu, qa ke me folë? Po, shkum, a? Shkum drejt. Edhe atje e kismet edhe Po, tana. Unë veç po frigona që s'na lun policia e jonë me hi, se më ma du... Na shta na lan pak me xhiru. Jo, më mund që atë në atë karrikën e Radojčićit, e me a qu selam Radojčićit, me thonë, hajde bre burr, rrina se gjon kiametit su bon. Hajde A rrina. guxon me nejt. Po, va, Hajde rrina me neve. hajde rrina burr. A po shkojmë Basalila? Po, vallahu e drejt. Mo tut se kemi jetë na sot, e kena vendos me More, vizitu mo tut, krejt. Po çfarë tut? Venturin, qysh mo tut, Po, more ku mo burr? tut? Ku mo tut në vend ku e ki policinë e gjyqësinë tonë. E vërtet. Po këta Që tash ma herët Bacali se për ta ndërpres, që ta më duket jenë konë me të lytë në gjëras këtu me flamurin e serb. Po. A që to a ma në ata nuk e di, veç e di Që që... që tushët, ato që di, veç e di për afërsisht, që kon. Me rëndësi është që ky vend ka ndryshu për të mirë, jo veç për shqiptarët, po edhe për vetë Beogradin, edhe për vetë Serbët, edhe për vetë Evropën. Edhe po më duket ja ka nis me pranu realitetin edhe serb. Po realiteti nuk mundet më në më Me po që Kosova se kon kurrë ty n'vas ko mu kon. Po Po, ma që to? mirë po flet Çedomir Jovanovići, se Lubomir Arpangjikovići. Dhe i bëra të punë. Dhe e do bërë punë. Unë për vete asun s'jam me Albinin, po Po s'jam pasha zotë, as kur s'ka me konë. LDK-ja ka, kem folë 1000 herë, po të them prapë, LDK-ja është deti me njerëz intelektual. Më vje keq që nuk ju ka dhënë shansa. Para me nuk ku ju ka dhënë shansa, ej. Ju ka dhënë shansa me fol me pas në dorë partinë e Ibrahim Rugovës.